Ndarja nga jeta gjeniu të letërsisë shqiptare është pasqyruar gjerësisht në mediat e huaja. Në faqet e para të Washington Post, të Associated Press, Anca, Le Monde, The Guardian, por edhe të tjera përshkruajnë jetën dhe veprat e gjata të kolosit të letrave shqipe. Kadereu bëj njohur ndërkombëtarisht pas zbotimit të romanit të tij Generali ushtrisë së vdekur, në vitin 1963 kur Shqipëria ishte në diktaturën e egër të Enver Hoxhës, shkruan në Associated Press. Romanet, eset dhe poezitë e Kadares janë përkthyer në më shumë se 40 gjuhë, duke bërë atë romancierin më të njohur modern të Ballkanit, thot francezja Le Monde. Shkrimtari MNZ shqiptar Ismail Kadare ishte edhe antar i Akademisë Franceze në Paris, ku jetoi për një kohë të gjatë.